Provimet me shkollën, babi të ka zemër. Ditë bukura do vinë. Love you. Ditë të bukura kanë ardhë, lake. A? Ditë të bukura kanë ardhë. Kam e parandjenjë që ka i super impact ky show, që nuk e di. Super impact kush? Ky show, Kush shok? This one. This one. Këtu ku jena, plak. Ah, Kam i super parandjenjë. Se duke i pa dinamikat, duke ashtu njoh mentalitetin e shqiptarëve që janë gjitha ne, kjo i hy. Jo vetëm që s'ka lo pa u vonë re, po. Është gjithkohës vëmendje maksimale. Më. Kështu që përgatitu për më të mirën kur të maroj. Se dim që është e mira, plan. Se dim që është e mira, as e keqja, se dim. E të keqen jena mësu se funksionojmë në bazë të asaj. Në bazë të keqes. Po ajo të rrethon. Pa të keqen s'do kishte të mirë. Mirë, mirë, okej, unë dakord, ama Ajo të bo me ecë përpara. të rrethoj e keqja, më lagë, se të rrethojnë robt e mirë dhe për qartë, familja. Pastaj zgjedh normalisht në këtë profesion. Qa s'ka. Jam shumë i sigurt që edhe Frederiku në këtë stat që është edhe prap ka bryle më se thash, e kupton, kështu që gjithë kohës do jenë ato gjona. Por mendoj që prap është te ne është luksi me zgjedh. Se të zgjedhësh të kesh mundësi zgjedhje është luks. Po të ne është ajo lloj mundësie. Pak të më flas për mua ty. Në plako, unë jam shtegtar. Shtegtar, nomad. Nuk jam... Që në Tirone, pra? Qa prete? Me nejtë në lagje, qa jetë është? Ik pra, ti je më globalist se unë. Për atë punë, se ti je i shpërndam, je... Kudo? Jo, globalist, unë... Nuk e them, dhe më në termi globalist për qarë, nënkupton e qarë ashu, s'ka lidhje me... Tani, unë nënkuptoj... Shtegtimin tim. Unë nënkuptoj te bota është e jotja, a kupto? Po, bota është zvogëluar. Kjo është globalizmi për mu. Nuk është globalizmi të shi politikat e gjonat e se kena diskutu po, gjithë ato herë. Kjo është pjesa... Te slogani i globalizmit, bota është e jotja, the world is yours, kaq. World is yours, man, po. That's it. Është mirë me qenë vend tatë. Është mirë me qenë vend tatë. Flasësh gjuhën tate, arti... E kupton, është tjetër gjë kur bëhet në gjuhën e nonës, si i thonë. Se... Okej, me këto që janë tashi, ne jemi brez tranzit gjithë jetën, tu u mësu me gjona për ditë e për ditë, sa më që të vetëm zhvillimi teknologjik, e kupton, i ka, kur diskutojshe me gocën, kur të zgjidhte kolegjin e këto, degët e këto, e thash, bab, mendoj që të zgjidhni një degë që ka të ardhme, sepse shumë gjona po do dalin jashtë. Jashtë funksioni. S'kan, e kupton? Kur ishte e vogël, goca vogël, goca, goca, po ba, që të shkoj në shkollë, që të mësoj, që më duhet mu? Po ndi me i numru lekët, e kupton? Për galla. Po e në kokën e vetë, thotë pse do ikim shkollë. Ty pas gjitha me i telefon. Është kjo gjoja ka heq gjithë kuriozitetin e jetës, e kupton, gjithë iniciativat individuale, gjonat e bukura, po të fik emocionin, se të fik emocionin, ja, ne, po, ne mase jemi kështu, se jemi gjithë kohës të emocionum, gjithë kohës kemi pikëpyetje, gjithë kohës jemi, pse, se s'ke kontakt, nuk ke, një, sa del jashtë i më, i, i, e kupton, se jeton robi, se di me gjithë googllim është. I harxho vite e gjona. Mu më duket sikur kom ardhë dje këtu te ferma. Realisht. Mu më duket se kom i jetë të umrejnë. Ja, qa jetë. Edhe një jetë është. Më duket sikur kom ardhë dje. Pra një e më e vetën kështu freskët, freskët. Po s'ke ça bëhet ndryshe, se... Nuk është se e man ti veten plako, të man qëllimi, motivi. Motivi pra? Po motivi pra, si? Normal. Jo me motivum, dhe zgjohem me motivum. Zgjohem me motivum, zgjohem herët. Shumë herët. S'më intereso, a flej 3 ora, a flej 2 ora, a flej 4 ora, 6 ora. Thjesht jam i motivum. Më pëlqen. Do thush si çdo gjë shko me moshë. Okej. E pranoj. Një më se çdo moshë ka, ka, ka specifikën e vet, ka të bukurat e veta, ka... Nuk është kot. Se ashtu kishin... Kush o mosha më e bukur mendon ti? 45 e sipër. Për burrin atëherë filloi jeta, është shprehja. Kështu që deri 45 vjeç e lage, unë jam kështu i hapur për Po pse thu? Si pse? Pa atëherë pra jam pa los gjona. Po pra, i ke mësu. Po pra po. Gjonat kryesore, ke provu të humbasësh njerëz, ke provu të fitosh, ke provu të humbasësh vetë, ke... Atëherë jam palos gjona. Ke kalu sfida në jetë. Edhe, di ta shijosh, di ça është e mirë. Exactly. E mirë për ty, domethënë. Pra ne unë deri kur i mush 39, i mush me një korrik. Që i kom edhe janë 6 vite të mira, aksion. Mirë jam. Pra, s'ke asi... Do zotë, do të jem mirë. Asi... Diferencë, thush, me, me, me tjerët, ma udhë dhe jerë dhe. Ka. Deshti zoti çdo gjë mirë. Mm. Deshti zoti dhe çdo gjë mirë. Po këto budalliqe të ça ndodhin. Ku di gjonemi? Ah? Pse do lajmi, që aty janë topo xhixhot. Do lahemi? Po do lahemi kur Mund të lahemi. Po aty janë ka Po ça trafik. na bo koti si, si nerv. Pse s'po laheni, kush po lahet, ça do lahesh. Ka Kot, trafik kot. në pishinë. Na del tu tash. Hajde këtu. Kot. Kështu që këto gjonat që ndodhin këtu, ça buke. Sikur të rasti që basta, që... Do lahet njëshi tash. Kush është njëshi? Ish njëshi. Mirë, unë jam njëshi në vetë vetë, nuk them për këtë njëshin këtu. Ti je ishi. Ti je njëshi ishi. Ku ti thu ti ishi, mor? Po ish ba, ishi ti njëshi. Opa, portalet. Big Vasa i thot testerit ti je. Lani me ti këto portalet. Portalet. Më fal kush foli? Andueli? Ti fole? S'kam si mbaj. Shumë që jeti kamariere. Një dhe marrë, po më shumë fare. Që kota, që birra, që thash. Që ke ma bët nga njëshi të të bu kështu dhe që. Do dhe ti një të vogël? Kamariere, ële? Do dhe ti? Ja, se sa e kam hapur. Faleminderit. A je imi është apo? Jo. Do të ndërdosh, se kam. Jo për të shumë, jo, thjesht. Le se marrë ve. Qa bodi me, qa jeti me? Servile. Më dhe mu? Po. Do t'je rëndë. Po. Jo, faleminderit. S'ka të sa. Kjo. Shumë faleminderit. Apo pse të thënë, si ma që i mora dhe. Ka Pse të thush faleminderit? Për respekt. Se... Shyqyr ram rahat më duket me këtë pishinën. Unë s'kom ra. Ha? Unë s'kom ra. Pse? Si di gjithë aty, ec. Si? Aty tashi rahat larg. Aty lali kur sa t'i shoh të gjithë aty mrena, ti rri jashtë po deshe. Ti myll gjithë aty ti ti le aty. Opa, ti veni mushamat mo dhe ti kërkoja gajt, ca litar edhe. Me ça do i bëjnë, me, me helikopter? Megjithëse i shkallën, ikin për lesh. Aq gjoka. I shkallën, tamam kur thuti. Ua, ça ide më ke dhonë me lake. Po, unë që kur e vuna. Bravo. E menova, po. Do shkoj pastaj t'ia heq. Ça të bëjsh, ditë e mërzitshme sot? Tallesh ti? Pa aksion. Vje gaj, tash i thot, në gjo. Duhet i çik aksion me lake, jeta është aksion. E di ku është hmm. Lezeti, më darket me më qef shkallët e asaj. Oh, ja, këto gjona i kom qef. Bëjmë si serioze, unë, ti sikur. Mërzit. Nga debatet e mbrëmshme. Si do i kurdisim në këtë? Iqi, iqi shkallët. Ma merë të koqët e voja e humori. U, qekin në prapjore. Biznes ai tipi, me i nxjerr nga kanali. Ha, qa, si do i kurdisim? Unë i kurdis vetëm me prezencën time, apo? Do me... Jo? A? Do. Qa? Le, le të kënaqen një. Jo, tani jo, se tani gjynah. Që i kom bo dje, kur i thashë, ti ti e ke marrë penin, se më tha mu të kërkojnë të më si ka dalë gjithë nervo. 40 vjeç, 40 vjeç burrë. Nuk bën shaka. Ja sa dali nena për shumë, ja vlen me ia heq shkallët yllit. Megjithëse kërce ai, e thy. Po ndarkë shumë ide e bukur është. E kena. Mm? E kena. Ndarke. Po. Po ku me i lo? Ka ku dush ku me i lo. Ku me i lo? I le te njëshi aty.